Presidenti i vendit Ilir Meta ka thirrur në një manifestim paqësor qytetarët e vendit në kryeqytet në mbrojtjen sipas tij të kushtetutës dhe moslejimin e krimit të grushtit të dytë të shtetit. Të informuar rreth manifestimit janë dhe një pjesë e madhe e qytetarëve të Vlorës, të cilët në opinionet e tyre rreth të tilla manifestimeve, organizimeve si dhe figurës së presidentit mbajnë dy qëndrime të ndryshme. Një pjesë e madhe e qytetarëve mendojnë se presidenti i vendit është indikuar politikisht në të tilla vendime dhe po merr vendime për interesa vetjak, duke kryer në këtë mënyrë vetvrasje të figurës presidenciale. Sipas qytetarëve, presidenti nuk ka asnjë të drejtë kushtetuese të therrasë qytetarët në manifestim dhe nuk mund të mbrojë kushtetutën duke e shkelur së pari atë vet. Si manifestimin e sotëm të thirrur nga presidenti Ilir Meta? Presidenti Ilir Meta për mua nuk ka mend kokë. Përse mendon kështu? Ndodh për arsye se s'ka pjekuri. Pse do t'i ngrenë në grevë popullin ai? Ai është presidenti, është numri 1. Po, të thërres kryeministin, të thërres presidentin, atë kryetarin e atë parlamentit, të thërres ministrin e brendshëm, ministrin e jashtëm, ministrin e mbrojtjes, disa tjerë, e të marrë mendim nëse e ka mirë apo se ka mirë kryeministri. Edhe të thërres në presidentin, ata nuk ka burnën e të ndalojë, se ndalojë njëri, ata duhet i venë, edhe duhet i zbatojnë urdhin. Që se zbatojnë urdhin, pasaj do të thotë njëj betë patë kojë tjeti bjegoshës. Është e drita kushtetuese presidentit të thërrasë popullin në manifestim? Presidenti unë nuk e di atë, ka drejtë as ka drejtë, po unë di këta që presidenti duhet konsultohet me njerëzit, jo të bëj kështu siç po bën. Të bëj të cesh në për të rres kryetarin e këshillit ministrat, të rres kryetarin e këshillit popullor, ministrin e brendshëm, ministrin e jashtëm kryesor, e të thotë, ore kemi këto probleme. Hajde si do të zgjidhim. Presidenti thotë që ka thirrur manifestimin për shkak të hallëve të popullit varfërisë kushteve të. Ai ajo s'është vërtet, ai populli nuk di ta tarifoj popullin. Ata thonë, unë nuk e di, unë s'kam të drejtë ta them, po e kam dëgjuar që ai nuk është shumë burr i mirë për sa i takon ndershmërisë si person. Mendoni se është indikuar politikisht? Urdhë? Presidenti në këtë manifestim që të rret është indikuar politikisht? Unë nuk e di atë, atë s'mund ta them, po mund të them vetëm këtë që ai duke ngritur popullin në këtë mënyrë, pa konsultuar me këta që thanë, për mua gabon. Po ata është në rregull, atë është në rregull, le ta gjikojnë, po ai s'është në rregull për mua. Manifestimin e thirrur sot nga presidenti Ilir Meta. I drejtë apo vendimi i gabuarit? I gabuarësh. Pse mendon se? Po i gabuarësh. Ai e ka shkelur kushtetutën vet. Çfarë të kërkon ti i thot atyre që thot po bën po 70 popullin. Po e vrej. Po ku e vëjnë kushtetutën, a i e ka gjithë gjithë qeshorin, në 30 qeshore a i. Pse nuk e beri atë me i fjallë dekretin a i për në 13 tora, ku e 7 tora, ku e dha atë a i. Ja, jo e shkelje kushtetutës. A i e ka shkelu, për qa kërkon të ashtë? Ka të drejtë kushtetutës e presidentit të rrasë popullin manifestimit? Jo, jo, nuk, shima, neve nuk jemi, shiko, neve jemi, si thaj, njerës pa shkollë jemi, po logika dhe qonë, ata që, e, si thona se që din, me i fjallë që i din ligjet gjën, nuk i takon. E, përfajson, po, ama kur ta ketë edhe kur të këtë, kur të kënë krysu, këtë krysu tange dhe gjitha këto, ma tere ka drejtë të bani popullin. Si mund të zhide situata? Nuk e di që do, be, që do bejnë të uaj, se ata, me ata jemi mësuar në dhe. Ka ndikin politik me ta në këtë manifestim? Si, po si, po si, po si, po politik, pa i me opozitër është, me opozitër. A i gjithmonë, ka i me opozitë ka qenë. Unë e komentoj këshu që presidenti nuk punon për popullin, punon për vetë tia, se ka shkelu kushtetut në disa herë. Ka dhe, të drejtë presidenti të thrasë në popullin manifestim si pasi provatë? Nuk ka drejtë, se s'ka drejtë. Nuk përfajson të tërë popullin shqiptarë, është minë kratë, minë parti. Pra, mendoni se është indikuar politikë? Po. Mendoni se të thrasë popullin manifestim për shkak të interesave të tjerë? Unë mendoj se ai nuk e thret popullin për të ndrequr atë kushtetutën, por për të mbrojtur pasurit e ka atyre pronarve që janë. Një ngërç midis presidencës dhe e kryeministrisë, si mund të zgjidhet? Shiko si mund të zgjidhet në Shqipëri. Ne jemi plejtë, kemi kaluar dhe ato sistemet e para. Në qovë se zdo ngrijet një parti e re, këtu s'ka për të zgjidhur problemi në Shqipëri. Manifestimi sotëm të thirrur nga presidenti. E urojmë presidentin, e dali për te i presidenti. Me je ka nisur rrugën. Êshtë në rrugën e drejta, apo shika? Êshtë në rrugë të drejta, e që s'ka bërë gabim e drejta shi e. E ka gabim të parë të shi. Mendoni se ka të drejtë kushtetuese të të rrasë.
Jo, nuk e ka. Jeni përfaqësuar nga ti dhe ai e ka nisur këtë rrugë të gjatë. E ka nisur me kokë këtë rrugë dhe po e vazhdon rrugën ai. E ka nisur për së prapë, jo për së mbari. Ti e komendo manifestimin e kryer nga Budallallëk. Pse e mendon kështu? S'më pëlqen, më pyete tani si e mendon. E mendoj atë që budallallëk. Të vesh pas ilirimetës, nuk jam vlen. Ju faleminderit. Nuk di të përgjigjem për këtë gjëra, për atë që më pyete të parën të dash përgjigje. Larg nga ne ilirimeta. Ka dhe nga ata qytetarë të cilët vendimin e presidentit e shikojnë si mjaft pozitiv. Sipas tyre, asnjë prej partive politike nuk ofron garanci për ta. Kjo është dhe qëllimi pse presidenti kërkon të përfaqësojë popullin, duke i thirrur ata në të tillë manifestim. Si e shihni tubimin e sotëm të thirrur nga presidenti? Madhështor fare. Përse e mendoni kështu? Ë? Përse e mendoni? Përse mendojmë? Po ja mendojmë se duke parë varfërinë e të gjitha gjërat, duhet të jetë tubim shumë i madh. Mendimi im. Jo, të keni. Jo, për vajtës vemi, jo. Përse cila është arsye? Po zhvete arsye. Jeni përfaqësuar nga ky tubim? Jo, jo, noi parti, jo, nuk jam as në lloj partisë jam. Po nga tubimi që të rret presidenti, po, jeni përfaqësuar si qytetar? Po, po pa tjetër, o gjithë sa ndjenjë varfëri e të gjitha kushtet, pa tjetër që... Në do një se do të disit manifestimin? Mendoj, po isha la, isha la. Me të bërë shumë që bërë manifestimin, të më bronë kushtetot, të më bronë republikën. A ndjeni përfaqësuar nga i tjilë manifestimin? Unë në me të dhe vendi për përfaqësuar jam, për më zhvete do të jam smurë. Unë mendoj që vetë posti presidenti është politik, po ai nuk është ndikuar politikisht. Profesionin interesat e popullit. Po, profesionin interesat e popullit. Për derisa nuk e organizojnë partit, nuk... Si e komentoni, si do të jetë pjesëmarrje? Nuk e di, besoj duhet pjesëmarrje e mirë duhet. Je informuar që presidenti i vendit Ilir Meta ka thirrë ditën e sot me një manifestim të Tiranë? Po. Si e komentoni këtë manifestim? Komentoj se të jetë më e mirë, apo për neve. Mendoni se është një vendim i dur i tij? Shumë vendim i dur është. Pse mendoni se është i dur? Pse mendojmë se si e si që popullësia të jetë sa më mirë. Mendoni se është i përfaqësuar politikisht presidenti për vendim të tij? Jo, këtë jo. Do të shkoni të pi? Unë nuk vi dot, se jam pensioniste dhe jam e vetme dhe nuk si mund të vi dot. Unë e përshikoj pjesëmarrjen që do jetë një pjesëmarrje shumë e mirë. Por nuk mungojnë asnjë ata qytetarë të cilët nuk preferojnë të komentojnë veprimet dhe vendimet politike, pasi për ta, politika dhe vendimet e saj nuk sjellin asgjë të mirë në dobi të tyre. Prej vitesh me radhë, ata ndjehen të zhgënjur nga fjalët, premtimet e dhëna dhe në fund, kushdo palë qoftë në pushtet, i njëjti përfundim është për ta. Dhe pa janë për mua gjokot fare. Nuk... Përse, po, janë të dy, janë të... Të një kategori, janë të molep si gjithë dy edhe të bëndë mullojnë ato zullumet e tyre. I përfaqëson e tjilë ide për këtë manifestim? Jo, jo, si. Ase kam pare, e qoj... Si gjukon, kanë gjurin politik? Pa tjetër. Pa si tjetër. Po... Të dy palë dhe janë... Jo, aji do të një mojtë të djathën, po aji që i majtë, me komunisht në këtë tjetëri. Ska si da shumë. Popullis të ngrihet i gjithë në kam dhe këtë klasë politike ta përmbysi sa më shpejt, sidomos figurën e presidentit. Po vete 30 vjetë as mish as peshk. Ndjeni të përfaqësuar nga tillë tubime, nga tillë manifestime të së rritur? Po hiqë fare ne kemi hequr dorë, nuk na duhet as një gjë. Pra nuk shfaqni as. Na hapi mundësisht, na hapi rrugët, tikim ta lëm vendin. S'kemi pse duam. S'ka president këtu.